ne duhet ta shohim Serbinë përmes syve të Kosovës. Duhet që edhe Kosova ta shohë Tiranën dhe Shqipërinë si derën e parë. Paqen e bën gjithmonë me kundërshtarin, nuk e bën me vllajën dhe me motrën tënde. Kosova duhet të jetë përgatitur në dy fronte. Kushtet janë më të favorshme për pasur një hetim të paanshëm. Çdo dokument që ka lidhje me Kosovën duhet konsultohet me Kosovën.